Në baba na kanë lënë të vajgjel. Mu 7 vjet ka lënë klas parë. Se jetimin me mojt pale shka si jetim. Po thu që më mirë në shta u konë atër që e koha. Alloj, diqysh e kanë se shfarë më miri. Zoj, apo na kallëzën neve në fillim njerë për fëminin tonë, jetën e fëminis tonë. Atë kujtohet, qëfar jetë u bo atër? A ko dallim pej tash? Ja, atëherë kanë ma me skame, me në rikshit e kanë. Të në baba na kanë lënë të vajgjel. Mu 7 vjet ka lënë klas parë. Po, lavin e vogël, mëllëtra më dhe 9 vjet. Mas, 3 mëllëtra, një më të mëtë. Vesh një vllaj. Vesh një vllaj kina pas për esret. Të në qëtëri në rrit me miqë, miqa në ka mojë. Teri në ka rrit lavit, në ka rrit lavit në dao. Ja, të kujtohet qysh shkoj ke jeta pa bobë. Po, shtirë pa bobë, po, shumë po. E në në ka di vanë, e ma vanë, ka di. Në 3 mëllëtra e në një vllaj. Të në dhe këtë burën e këmë gjithë hasret. Babën e ka postë paralizu. Një 2 vjetër nëjmë se këmë marrë, të në dhe i deqë. A të kujtohet sa u konë zërë për shambull jeta pa babën? Qysh ndra jetë baba, të kujtohet? Po i qësë muja vete ka postë ndra jetë. Po qësh sa zërë pa babë? Pa prindë zërë më rritë, po shumë. Veç me nonën, a? Veç me nonën, të në me miqën në kom, të në miqa dajtën për miqën, si në vret vlavi pak. Të në më në jem, se jela këto, borin hasretë dhe këto, vjerën se kom pas, i vjerën paralizum. A i sërndaj shumë, i vjetë e gjysë, deqë. Po të shtonë, jem ka në smutë. Të dhe kom borin ka shke në Gjermani, të në më kam marrë në Gjermani. 4 herë me perune. 4 herë? Për qëka? Për 6 muaj shtra. A të kujtohet qysh e ka leshi për shambull, a keni pas nështë ta kushte për shkollim atëherë? Jo, da leshtin e konë. Lekshta? Leshtin e konë, të herë s'kina pas. A e vazhdu të shkollimin a ju? Jo, da të në 4, më shumë vjetë, 4 vjetë shkollë, më shumë s'ka. Po thu që migja u kujdes këtë rritë? Po, migja u kujdes, të në urret pa vlave, të në sjurën të vlave u dajtën për migjës. Të në me vëlla mirë, të në kalu. A i respekteshin nështë ta migjën si kur në vend për rinjë? Po e respekteshmi migjën. Jo se dhe migjën i këna respektuar, apo këqyrë dhe atë vetën në më në që taj. Se jetimin me mojt pale shka si jetim. Po shka, kështë. Rrethi, a u interesoj ke rrethi nështë ta pak për juve? Ja, vesh migjën e këna posë, këshin, me gjallorët i këna posë. Me të voglin në konë, ki dytja për dajtën, u dajtën për migjës, me dhave që kemi këtë migjën e dytë, për në ke me tanë sa i voglësh. Shkollimit të veç dhe në të 4 të në? Ja, në veç dhe në 4, se dhave si janë, këtë motrat, 3 motra e në një vlavë. E tani mas shkollës, qka bëjshit? Kur zhanë, me atëherë ishme gjanër, ishme nërësh a kam atëherë. Po thu që më mirë nështë ta u konë atëherë që e koha? Alloj, diqysh e kanë se shfarë më miri. Kushtet nështë ta si? Kushtet më atë leshtin kanë, se qëtaj kushtet janë atë mire. Kejtë senët janë, baldoj kështë e mashtë më mirë. Po jetë a i bëndë vetët. Tani erdhë periulla martesës, apo? Po të në më. Cëllën mosh u martove? Alloj, 18 vjetë i këm pas. 18 vjetë. 18 vjetë i këm pas. E qysh e gjete? Me mëset, se në atëherë si me po. Me mëset. Se keni pa dhe më tho burrin diri se? Ja, asë më ka pas e këm pa. E qysh u bo darsma, të kujtohet atë? Po jo, kam pa darsën, marrën darsën, edhe marrën Me tradita? Me tradita, s'po këtu neve që në kam. Ja, a kanë dallim që ato darsmat sot be darsmat që po bojë? Po kanë njerë do vena ko, do vena s'kanë. Ish mirë kanë. Mirë u konë atë? Mirë, atëherë mirë kanë. Se atëherë për shembull ka pasur ndomje më pak nështë.
Po, se di për aty, veç na mirë kena kalu me krejt. E qëto martesat e reja qa po duken? Po Tash që po mirë, s'taj mirë po bon. Jo mirë, s'taj se këtë po martohur. Djemë të qiket këtë. Ishtë tash po dohen pak ma shpesh se atëherë që ka posë. Fëmija me të s'kan po lozëm, Po. me ndodhë ke punë. Rinia, a janë të mirë? Apo na respektojnë sot rinia, qysh jenë koma ire? Po i vëlloj se di normal. Qëka i kështë thonë rinis që tash? Vëlloj s'di shka thonë. S'di shka thonë. A kena rinin është atë mirë? Sonë edhe këna rejsë. Kryes, ta rejtë që